do të aletëson të jetën e bashkombasve të ti. Njëra agen për takim mes kryen e gazetorëve të Kosovë dhe Serbis e ka bërë dhe ndërmjetësuës si Evropian Miroslav Lajçak, i cili tha se çështja e dinarit do të diskutohet edhe të hënën. Ai përmendi se në takim kanë diskutuar edhe zbatimin e marrëveshjes bazike, por nuk dha më shumë detaje, duke thënë se e njëjta duhet të adresohet nga ana e liderëve. E këta kemi cili është mbajtur me ndërmjetësimin e bashkimit e Europian sot në Bruxelles, e ka mirëpritur edhe departamentja.